Vlora me Alpazar. Të shtunën që lan pas, Alpazar shkeli për herë të parë në qytetin e bukur të Vlorës. I ftuar nga drejtuesi i teatrit Petro Marko, zoti Sokol Toto. Interesimi për të takuar artistët e Alpazar nga afër ishte i madh. Kureshtar për të ditur a ka ardhur e gjithë trupa. Për e teatrit, kafenet ishin plot e për plot, dhe ishte kaq bukur të shije se ata njerëz aty, ndoshta për herë të parë, nuk ishin mbledhur për miting. Biletat ishin shitur në kohë rekord, ajsa na u kërkua për të dhënë shfaqje 2 a më shumë net. Njerëzit në atë qytet kishin kaq shumë nevoj për humor, për të qeshur, për ne. Urojmë të na vi gjithmonë. Kaluam një pas vite. Shumë e bukur, më në fund shfaqje për të qeshur në flor. Ishte një e shtu, shumë e këngshme, e bukur. Një natë ndryshe, një natë me humor, një natë me këzik. Njerëzit kanë nevojë për humor, për gjëra jo shumë të, po themi të mëdha, për gjëra të vogla, të përditshme. Ne kishte Materialet e përzgjedhura si një buqet humoristike krijuan një atmosferë plot duar trokitje dhe të qeshura në sallë. Eksperjenca dhe loja e aktorëve të njohur të humorit Agron Llakaj, Gjevahir Zeneli dhe Albano Prodani, si dhe aktorëve të tjerë, vajza dhe djem, i dhan larmi shfaqjes dhe një ritëm për të mos u ndier koha fare. Aneja dhe Gjevojica. Vakia. Dy lebrit, debat të rapi, ishin ndër numrat më të pëlqyer. Një mbyllje ndryshe e kësaj mbrëmje humori. Takime dhe fotografi të publikut artëdashës vlonjat me aktorët e trupës. Ishte mbyllja e siparit të kësaj shfaqjeje e feste. Kishte edhe nga ata, besnik të Alpazar që kishin ardhur në Vlorë nga shtetet ku jetonin dhe punonin, vetëm për të parë këtë shfaqje. Erika, ju erdhët dhe patë dhe Alpazari në Vlorë. Pash Alpazari në Vlorë, do me tanë që. Kënaqja, ishte shumë bukur. Vlora, në lashije në një qytetarie, që e do artin, e do të qeshurën dhe kulturën e vendit tonë. Takimi me publiku në për Shqipëri nuk mbaron këtu. Alpazar do e vazhdoj atë në të gjithë vendin. Radhën e ka, le ta lëm surprizën.